Pra kryeministrisë ishte lajmëruar të mbajë një protestë nga shoqëria civile që kundërshtonte mbajtjen e maskave si mase detyrueshme në ambientet e brendshme dhe të jashtme, kudo jashtë banesave. Para se të niste zyrtarisht ky tubim, i cili u cilësua si pale nga ana e policisë, u shoqëruan fillimisht tre të rinj. Më pas tubimi vijoi qetësisht ku e morën fjalën qytetarë të ndryshëm që sfiduan edhe kushtet atmosferike dhe dolën duke lexuar sipas tyre të dhënat shkencore që e hedhin poshtë këtë akt normativ dhe e quajtën si një formë diktature që tentojnë të mbyll gojën dhe të nështrojë qytetarë të ndryshëm të cilët duhet që të vendosin maskën dhe të kërcënohen me gjob rreth 30.000 lekë e cila parashikohet që të vendoset në faturën e energjisë elektrike që si pas tyre është jetë një tjetër shkelje e ligjit, pasi kjo nuk parashikohet në asnjë ligj që në faturën e energjisë elektrike mund të vendosen gjoba. Si pas tyre mund të vendosen vetëm taksa, por jo gjoba. Në një moment kur nuk pritej, forcat të shumta të policisë, të cilët kishin bëritur më herët në kryeministrinë, ndërhyn për ta prishur këtë tubim dhe për të shoqëruar më shumë se 15 qytetarë në komisariatin numër 1. Kanë qënë 3 furgona policie dhe 5 makinat vogla të cilët shoqëruan qytetarë të ndryshëm me styre edhe gra në komisariat, pasi, si që theksova, ky tubim është cilësuar i palishëm, pasi jemi në kushtet të pandemis dhe nuk lejohen grumbullime, po ashtu shumica e qytetarve të cilët morën pjesë në këtu tubim ishin pa maska mbrojtëse që parashikohen nga akti normativ i cili hyrë në fushi gjatë ditës e sotme. Policia jo vetëm që shoqëroi shumë qytetarë në komisariat, por i gjurmoi ata deri në largimin plotësisht nga bulevardi dhe të gjithë qytetarët që refuzuan të largohen nga kjo hapësirë u shoqëruan në komisariat. Ndërsa të tjerët që ju bindën urdhër për ta mbyllur këtë tubim u lanë të lirë. Nuk dihet ende nëse do të ketë një masë sigurie ndaj tyre apo do të mbahen vetëm disa orë në komisariat dhe të lihen të lirë. U pa që më shumë se 100 forca policore të cilat ishin në zonë që ndruan edhe për gjatë minutash të tëra edhe pasi ky tubim u përmbyll, që ndruan në gatishmëri dhe momentalisht mund themi se këtu është komplet qetësi dhe qoftë policia ashtu dhe tubuesit janë larguar. Qartë, mirë dorë, të falenderojmë për këtë raportim, me njëherë pas përfundimit asaj protesta aty në sheshin për para kryeministrisë.